Lajme ndërsa të tjera do të ndiqen prej datës 7 dhjetor nis shpërndarja e teksteve për arsimin 9-vjeçar dhe të mesën klasa e parë deri në klasën e lënë librat do të përfitojnë falas. Rikthehen frikshëm huat me probleme në vendin tonë gjatë muajit korrik 530 milion euro me vonesë më shumë se 3 muaj. Shqipëria ka transparencë të limituar të menaxhimit të buxheteve në institucione shtetërore. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Prej datës 7 shtator nis shpërndarja e teksteve për arsimin 9-vjeçar dhe të mesëm, klasa e parë dhe deri në klasën e 9 libra do t'i marrin falas, por nëse do t'i dëmtojnë do t'i paguajnë pasi në fund të vitit këto libra do të mbliten. Prej të premtes do të nis shpërndarja e teksteve për arsimin 9-vjeçar dhe të mesëm, nëse të klasave të para deri në të katërt librat e katalogut do t'i marrin falas. Por edhe këtu ekziston një kleç ku prindër e fëmijë duhet bëjnë kujdes. Nëse dëmtojnë librin, do të paguajnë pasi në fund të vitit të libra të mblidhen. Drejtorisha e shkollës 9-vjeçare, Anton Zaku Çajupi, në Gjirokastër, Alma Dudumi tha për televizionin Kanal 7 se të gjitha librat kanë mbritur dhe prindri duhet paraqiten datë 7 shtator me kartë identitetit të tërheqin ato. Atëherë përshëndetje, do të uroja gjithë fëmijëve në gjithë Shqipërinë suksese për këtë vit të ri shkollor. Për sa i takon shkollës sonë, ne i kemi marrë si tekste nga magazina dhe që nga dita e nesërme do të fillojmë shpërndarjen e tekste. Rrisia e këtij viti është sepse fëmijët nga klasa e parë, klasën e katërt, i marrin librat falas, librat e katalogut pra do t'i marrin falas. Dhe mësuesit janë porositur që çdo fëmijë t'ia bëjnë në paketë dhe t'ia dhurojnë duke i uruar suksese çdo fëmije. Nuk ka mungesa, përsa i takon nga klasa e parë në klasë 4, nuk ka munges librash. Çdo prind, atë ditë dhe çdo fëmijë që të marri librin, do të plotësoj një akt dorëzimi të librave për gjendjen e tyre, për dhe për numrin. Prindri do të vijë me emër, me mbiemër dhe me numrin e kartës së identitetit, sepse në fund këto libra do të dorëzohen. Prandaj ju takon një punë e madhe mësuesve kujdestar dhe prindërve që të punojnë me fëmijën për ta mbajtur këtë libër në gjendje sa më të mirë. Do dorëzohen vetëm librat, pjesa tjetër do t'i mbajë fëmijën. Tash ndoshta mund t'i blejnë vetë. Të shkojnë dhe t'i blejnë, por ne për momentin nuk na ashtën asnjë gjë për këtë, sepse vetë qeveria, ministria, bën një shitje të librave falas për të gjithë fëmijët nga klasa e parë në klasë 4. Është çështje dëshire nëse prindi? Po, çështje dëshire, po në qoftë se ai dëshiron t'i blej, mund të shkojë te magazina t'i blej. Unë e kam marrë si numër nxënësish, aq nxënës sa kam në shkollë, aq libra falas kam marrë për secilin nxënës. I kam marrë me numër. Sipas të dhënave deri tanishme të marra nga kjo shkollë për këtë vit, nuk janë evidentuar mungesa në tekste shkollore. Rikthehen frikshëm huat me probleme në vendin tonë gjatë muajit korrik 530 milion euro me vonesë më shumë se 3 muaj. Pesha huaja që nuk janë kthyer nga fanda e total të kredisë ka shënuar sërish rritje në muajin korrik. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, huaja që nuk kthehet për të paktën 3 muaj në bankë ishte 13.36% në një rritje të lehtë prej 0.09%. Në raport me dhjetorin 2017, kur ky tregues zbritej 13.23%, nivel më i ulët në 7 vite, huat me probleme arritur me 0.13%. Një faktor që ka ndikuar në mosulin e tregues në PL-ve muajt e fundit lidhet edhe me stacionimin në kredi së ekonomisë. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë bëjnë me dije se së fundi në korrik stoku i huas me 2.1% në bazë vjetore. Megjithatë, ky tregues është shumë larg nivelit maksimal për 25% që u arrit në shtatorin e vitit 2014, që për asaj kohe Banka e Shqipërisë ndoqi një strategji për uljen e huave që nuk kthehen nga bankat e kombinuar me restrukturimin e kredisë, sidomos për kompanitë të mëdha, dhe fshirën nga bilanci i huave që kishte më shumë se 3 vjet që nuk kthehen në banka. Në vlerë absolute kredia që nuk është kthyer në afat në banka ishte 71 miliard lek në fund të muajit korrik ose 530 milion euro. Në raport me dhjetorin 2017, kredia me probleme në vlerë absolute ka rënë 2.2%. Kredia për ekonominë u gjallërua lehtë në muajin korrik, por shënon rënje vjetore me 2.2%. Sipas të dhënave të pashme të Bankës së Shqipërisë, stoku i kredisë ra me 532.9 miliard lek në fund të korrikut nga 545.4 lek që ishte në korrikun e vitit kaluar. Rënja më e madhe shënuan sektorin e biznes ku kredia ishte -3.6% më ulse një vit më parë. Stoku i kredisë për biznes na arriti 321.6 miliard lek nga 333.8 miliard lek që ishte në korrik të vitit kaluar. Stoku i huas për biznes shënon rënje me 9.1 miliard lek.
Shqipëria ka transparencë të limituar të menaxhimit të buxheteve në institucionet shtetërore, nga ana tjetër dhe pse me ligj ka të drejtë të informohet publikun është informal. Transparencë limituar buxhetore, pjesëmarrje minimale e publikut për sa i përket menaxhimit të fondeve të institucioneve shtetërore. Ky është koncepti për Shqipërinë. Edhe pse Shqipëria ka bërë hapa para në transparencën e financave publike që nga viti 2011, por gjatë viti 2017 vendi ynë u vlerësua me 50 pikë nga 100 të mundshme nga indeksi buxhetit të hapur International Budget, duke u bazuar në kriteret e pranuara ndërkombëtarisht nga organizata multilaterale. Anketa e buxhetit të hapur përdoret 109 tregues të ponderuar për të matur transparencën e buxhetit. Këta tregues vlerësojnë se qeveria qendrore publikon 8 dokumente kryesore të disponueshme për publikun, qoftë online dhe forma të tjera gjithë përfshirëse dhe të dobishme për publikun. Qeveria shqiptare publikon aktualisht 7 nga 8 dokumentet. Vlerësimi për indeksin e buxhetit të hapur në rang global është dhe nga 1 deri në 100 pikë, ku pikët më të larta tregojnë rezultate të larta transparencë. Shqipëria në këtë rendit jo vlerësua me transparencë të limituar, duke renditur në grupin e vendeve me demokraci jo shumë të zhvilluar, si Kolumbia, Ekuadori, Afganistani, Namibia, Argentina. Por raporti transparencës buxhetore për 2017 vlerëson se vetëm transparencë e pamjaftueshme për përmirësimin e qeverisjes. Pjesëmarrja e publikut në buxhetim është jetësore për të kuptuar rezultatet pozitive që lidhin me transparencën më të madhe buxhetore. Në këtë aspekt, Shqipëria ka marrë vlerësim shumë të dobët me 2 pikë, teksa mesatarja globale është 12 pikë. Anketa e buxhetit të hapur shqyrton rolin e parlamentit, kontrollit të lartë të shtetit dhe institucioneve të pavarura fiskale në procesin buxhetor dhe shkallën në të cilën ata ishin në gjendje të ofronin mbikëqyrje efektive të buxhetit. Mbikëqyrja e këtyre institucioneve vlerësuar lehtësisht me 69 pikë. Raporti i transparencës së buxhetit për Shqipërinë vlerëson se vendi ynë duhet përmirësoj pjesëmarrjen e publikut në procesin buxhetor, duke aplikuar fillimisht mekanizme pilot. Këto mekanizma mund të mbështeten te rrisitë të tilla si buxhetimi, pjesëmarrje dhe auditime qytetare. Ndër të tjera, raporti sugjeron krijimin e institucioni të pavarur fiskal që do të forcojë mbikëqyrjen e buxhetit. Në fakt, nëse do të hedhim një vështrim, mënyra se si planifikohet buxheti, qoftë në bashkitë mëdhaja apo të vogla, formalisht ftohet publiku të marrë pjesë dhe të japë opinionet e veta. Por përgjithsisht, edhe publiku ka përgjegjësinë vet, pasi qëndron indiferent. Përqendrohemi këto momente zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Europarlamentari gjerman i Partisë Kristian-Sociale Manfred Weber ka shprehur interesin për të qenë president i ri Komisionit Evropian, ndërkohë që negociatori i Brexit Michel Barnier i ish-kryeministri finlandez Alexander Stubb janë konkurrentët e tij. Europarlamentari gjerman i Partisë Kristian-Sociale CSU Manfred Weber dëshiron të bëhet president i ri Komisionit Evropian dhe pasuesi Jean-Claude Junckerit, ai do të paraqitet si kandidat kryesor i Partive Popullore Evropiane në zgjedhjet e BE-s në vitin e ardhshëm, deklaron Manfred Weber të mërkurën në Twitter. Afati kandidatura për zgjedhjen në BE është vendosur në 17 tetor, ndërsa Partitë Popullore Evropiane do të vendosin për kandidatin e tyre në 78 nëntor. Si konkurrentët e Weberit konsiderohen kryes negociatori Brexit Michel Barnier dhe ish-kryeministri finlandez Alexander Stubb. Dy rusë të padillur nga prokuroria britanike për sulme gaz nervor Novi Shok në qytetin anglez Salisbury në muajin mars ndaj Aleksandr Petrov dhe Ruslana Borishov. Nga ky sulm u elmua Sergei Skripal dhe vajza e tij Julia, të cilët arritën në Bjetonin Helmimit. Ata kanë përdorur emra të rëmë dhe anë të moshës 40 vjeçar. Sipas policisë metropolitane kanë mbritur 2 mars në aeroportin e dytë më të madh të Londrës, gati Vitsk nga Moska, dhe kanë qëndruar në hotel në lindjet e Londrës përpara se të udhëtojnë drejt qytetit Salisbury, ku dera shtëpisë së zotit Skripal u kontaminua me gaz nervor Novi Shok. Kryeministri i maj pritet të flasë më vonë në parlament për të informuar deputet britanik për këtë zhvillim. Sergei Skripal është shtetas rus që ka fituar statusin e refugjet në Britaninë e Madhe pas një shkëmbimi spionush me Shtetet e Bashkuara dhe Rusisë në vitin 2010. Ai ishte një ish-kolonel i kundër zbulimit ushtarak rus, i cili u dënua nga Moska me 13 vjet burg në vitin 2006. Moska ka akuzuar atë si spion britanik i cili kishte kaluar identitetin e agjentit sekret rus që punon nëpërmjet Europës shërbime sekrete britanik MI6. Sipas Rusisë, kolonel Skripal ishte paguar $100,000 për informacionet se ai ishte rekrutuar në vitin 1990. President Donald Trump e quajti pashtyllë kurizore autorin anonim të një shkrimi të botuar nga gazeta New York Times në rubrikën e opinionit, i cili duke pretenduar është zyrtar i lartë administratës fle për një rezistencë brenda shtëpisë së bardhë kundër krijut të administratës. Sipas zyrtarit të Amerikës, autori i shkrimit, i cili thotë se po punon për president Trump, tekson se shumë zyrtar të lartë administratë po veprojnë me seriozitet nga brenda për të sabotuar pjesë të agjendës së tij dhe pritjet më të këqija personale të tij. Pakor pas publikimit të shkrimit, presidenti Trump reagon në Twitter: "A ekziston vërtet zyrtari i lartë administratës apo
gazeta e dështuar New York Times që del në burim të rem, nëse ky person anonim pa shtyllë kurrizore vërtet ekziston, gazeta New York Times për qëllime të sigurisë kombëtare duhet t'ia dorëzojë atë menjëherë qeverisë, shkruante ai në një tjetër koment në Twitter. Presidenti pyeste me gërma të mëdha tradhti. I zhulli Okadios në Japoni u trondit nga interneti fuqishëm magnitud 6.7. Lëkundje të ujit shkaktuan rrëshqitje dhe u të cilat mbuluan mijëra shtëpi. Të paktën 8 persona numërohen të vdekur deri tani dhe 40 rezultojnë të humbur. Si pasoj tërmetit, energjia elektrike në ishull është ndërprer. Dëmi në centralin elektrik që furnizon Hokkaidon kërkon disa javë kohë për të riparuar, thonë autoritetet. Përpara tërmetit në veri të vendit, Japonia u godit nga një tjetër tajfun i fuqishëm perëndim të vendit, nga i cili humbën 10 persona. Tukën e pas vidime nga rajonet e bota, përshëndrojmë sërish me informacionet në vend. Dea Film Festival që li edicionin e 5 të ti në qytetin bregdetar të Sarandës, ku në konkurim janë 23 filmat të ndarë në disa kategori. Dea Film Festival ka ngrirë si parim bërëm në djeshme në qytetin e Sarandës. Festivalin ndërkombëtar i filmit që këtë vit shënon për vjetorin e ti të 5 synon të kthej në intradit, por produksionet kinematografike. 51 janë shtetet nga të cilat filmat kanë aplikuar për fazën e parë të festivalit, duke shënuar kështu një rekord në shtrirje gjeografike të Dea Film Festival. Filmat në konkurim janë 43 të ndarën disa kategori, ku se cila kanë juri përkatëse. Në këtë vit festivali ka sjedh filma me tema sensitiv si politika, bashkëtesa e racave, korrupsioni e të tjerë. Dea Film Festival është bërë pjesë e ti artisti shqiptare të huaj, artist debutues dhe miq të festival me pasion për filmin e mirë dhe dëshirën e rikthim të festivalit të filmit në Shqipëri. Unë nuk mund t'ju them saksisht se ku është, po ndi që është në që nga Venezuela, India, që nga vendet nordike deri poshtë në Turqi dhe në Portugali. Besoj që rallë ka ndonjë vend i cili nuk ka qenë prezent në aplikime. Ato janë zgjedhur pastaj është tjetër. Cilat janë kategoritë në të cilat filma do të konkurrojnë në festival? Është kategoria e filmit gjatë dhe kategoria e filmit shkurtër dhe kategoria e filmit student. Këto entitete do të ketë një shfaqje tjetër që është Best of në 5 vite kryesisht. Ne kemi zgjedhur Best of-in shqiptar, kështu që do të transmetohen në Bukonvillë, që është mbështetësi kryesor i festivalit. Për sa ne do ta kemi Dea Film Festival në Sarandë? Për 17, domethënë duke filluar nga sonde deri ditën e shtunë mbrëmje me galan ose ndarjen e çmimeve që themi ne në kineman e Bukonvillë. Çfarë ka të veçantë ky 5 vjetor? Ceremonia e ndarjes së çmimeve. Ne jemi munduar ta bëjmë më mirë se vitet e tjera. Ka të veçantë vetëm për zgjedhjen e filmave. Që ne në këtë vit i kemi zgjedhur nga të gjithë nga filmat e aplikuar. Pikërendesa ime ka qenë në vitet e kaluara filmi, programi më mirë, pra filmat i kam zgjedhur në festivalet ku shkoja, ndërsa si vjet kisha një sipërfaqe ndërgjegje, ndaj kam zgjedhur vetëm filmat që kanë aplikuar në festival. Dea Film Festival do të qëndrojnë në Sarandë për 7 ditë, duke sjellë tek publiku artistë të shquar dhe produksion më të mira kinematografike që do të kulmojnë me ndarjen e çmimeve për çdo kategori të filmit. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim.
qenendeshtetgjirokastër.com. Dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challengestagerocaster.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parë shikimin e modë, përfundojmë këtë edicion informativ. Unë lëshoj që në program në vijim, bashkë miro pafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.